Sini si duna ndajush? Ndodhi pa në një arsye, si shumica e çunave sot, pinë pi alkolike, edhe bashkëshorti im ka qenë një prej tyre. Duna ka qenë thuajse e përditshme, e pa durueshme, po duke qenë se kemi dhe fëmi, menduam që do të kalojmë. Çfarë menduat për herë të parë kur u dhënuat? Psikologjike ka qenë e prehshme, po duna fizike ka filluar edhe ajo, sigurisht më bëri të ndihesha shumë keq. Nuk e doja vetëm, nuk doja të qëndroja më në atë shtëpi. Ureja çdo gjë tek unë, e kisha unë fajin për çdo gjë, ose të paktën kështu më bënte të ndihesha. Kërkesat e bashkëshortit tuaj ndaj jush lidheshin me çfarë? Nuk kam pas asnjë arsye konkrete. Thjesht mund ta acaroj për çfarë shumë të kota. Ju ishit në marrëdhënie pune? Jo, unë kam qenë pa punë. Po ai? Edhe ai ka qenë pjesërisht pa punë. Me çfarë ushqeshit gjatë kohës që nuk ishit në punë? Me kursimet, me borxhe, ku mbaronin kursimet. Si ishte dita juaj? Ka pas raste që ai nuk vinte për ditët e tëra. Po, kur vinte, do bërtiste, do shante, do hitë gjëra në shtëpi, do qëllonte, do përfundojëm në një cepë dhomës, e rahu. Nuk provoja ai të më rehabilitohej, të kthehej jetës normale, pas pijes. A nuk reflektonte, nuk ju kërkonte falje? Asnjëherë. Edhe mendonte se gjithë problemin e kisha unë juaj. A kishit përkraje nga familja juaj, nga familja i bashkëshortit, pasi i thonë 5 vite dhunë dhe jush? Jo, jo. Se për neve është akoma tabu që të ndahesh, të strehohesh në përqendra sociale, të kërkosh ndihmë nga shteti, të përfundosh në polici është ende turp. Edhe pse askush nuk mendon për gjendjen tonë, si shpirtërore është dhe fizike. Keni kërkuar ndihmë diku? Për dhonën jo se pata frikë. Kam qenë e kërcënuar gjatë gjithë kohës. A e mbani mund ditën që vendoset të denonconi dhunën, pra që ti shpëtoni asaj? Ka qenë momenti që ushtroj dhunën dhe mbi fëmijë. A du nuk uova batë, se mund të ndroja atë unë ndaj meje, po mbi fëmiju nuk mund të batë. Pastaj, kur e pash vetën para rajonit policis, thash, o do këthejmë të ka i, o do e ci për para dhe do vazhdoj jetën, se nuk mund të shanë ma. Thjesht, ho dhe hapar për para dhe u futa në rajon. You tell me hold your head up and be strong. Si u trajtua në policie, pranoj policia denoncimin? Po. Edhe zotrinë e morën direkt në polici, mua më siguruan që kthej të tje, a i nuk do më prekte do të më, do isha e sigurt, më sova në një qëndër sociale, që mbrojnë nga të dënuar, edhe që nga jo ko, jam strehuar, përposisht të kjo qëndër. Në shprehur se ka reflektuar, se ka ndryshuar, se do që të kthej, po në kunde më. Jo vetëm prej vetës, po fëmia nuk e meriton përjetoj të njëjta gjëra. A mund të kujtoni sot një moment të dhunshëm nga jush? Baj mund detajin më të të mërshëm. A i mbande një thikë në dorë? O do më vriste mua, do vriste unë vetën. Ka qënë në ndërgjërat më të të mërshëm. Si e shikoni jetën tuaj pas këti momenti, rehabilitimin tuaj në darme? Për shumë gra, qëndrimi në një qendër sociale është pandemim, se merë vetën, ke mundësi të punosh, i kthesh jetës, marrësh një shtëpi, të vazhdosh jetën. Sot, a mendoni se keni kaluar pjesën më të vështirë, pjesën më të errët të jetës tuaj? Për pjesën e dhunës unë ndjej vetëm heroinë, për derisa arrita ta kaloja të derën në komisariatit, se për mua jo ka qenë më e vështira, të dilja nga dera e shtëpisë, të veja në komisariat. Për derisa arrita ta bëj, nuk kam më frikë për jetën. Një mesazh sot për të gjitha gratë e dhunuara. Që të jenë të forta, edhe kam për t'ia dalë. Se askush nuk ka të drejtë që të ushtrojë dhunën mbi të.
Ja, dani për fëmijët atyre, për veten e tyre.